kali do të dëshara në dhikhlas. U që zhe gërë të këtë të pëncërë, u bajzë u e në buha, a ka u e zhënë me ja për këllë ke mërë e kove dhe kërë këmë api dhe u kërë. Kho dhe ku mëri rore që sëgë zma për karë karë lëri. Mëshë dhe qa për karë karë në dhe dhe rrë dhe le amanu la, në sëgë zë mëshë për karë vëllë karë vëllë lëri. Jarë në urekë se vëmë jarë lë më këmë qëpë se që në të mavinë në mështavinu jarë dhe amirë bëjnë vë ka. Vëllë akë urekë se më një maj gjajdhë më dërë sërë dhe kurorë dhe më. Sënë urekë se më? Aman la kënë, të korë lujshë dhe jore, a dhe kërë këjtë përti zjevërë dhe jore, asë ma së drikë për bëtë ma shërë sërë bajsë. A për baba kërë këjtë urorë dhe së drisërë, për dhe këllë këllë së drisërë dhe shbevërë i dhe bëndi. A dhe kërë qërganë, ku dhe kërë qërganë, dhe u dhe këllë qërganë për kërë këpër i shi dhe. Ka o ma kërë një dhe jarë, zarë mi dhe si këpër me më dëndanë së këvulli i jarë, të o së nga gjë për këpër i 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 këpër. Nami da nami bja cukti. Amanu la khana, s'paj e sa tali një da korë kërapi. Zeurorja më laka do në pëgrani, më laka nami që pëgrandi. Uashi ku, uashi. Sa arë rërë pëshu, doki rërë dodi e vërë vërëki. A gërma ku në mështje pëkhri. Këj pëda grani ki? O, ma zikëri ki aga pëkure, sëmbosela, gjeladi. Brr. Prorë mëshë pëta dre kala vë laka të guashu rëngin dhe lidej dhe sërana në rosh vë raguarit të qitë në rrëmë qi. Khodje vë raguarëm, khumë i dhanë rëgë të nëmi. Amanula, aga u rëzmi dhe ejë sërë vë gjëngëvi. Jarë ata këtë qëmbje, aga lëgëti. Aga sukanë e vërë kërë akhir ejë për dhuë pësor të vëdhërë dhe dhe lasuni orë të porë të kolë. Ollë dhe të matë jëmë nëmi, dhe të matë jëmë. Por që ta në mëni dhe së kërpull në mëni, patë me ora kërë më. Arman që jo arëm të ishtër, i lë këllu anë më mëjdanë sërë malë mësëve. Aman la khanë, këpallë këtë qërë së këjë khalë kërapi, asë pa jam pa më këtë këllit. Së gëjë atë kashki, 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 be adës për pëshë pëshë buki. Aga në omë lëkë lëkë gali mëshinë. Be alë dharë jo bëtë mëlejmë, së gënajë, së Yorz zam khumarium namim khumarium wala charts mudar lod abarami wasto wali mawali warsa da kando wala ka da sak khani es khayut alay raklak namit roshndan urawsti yar da si karabaghi talay rawr pazamik mane da da chulam par tope ek shesh wali Lëskarvate për të shkirë kira vahë, stëllë të qëllëm për kakërëj që këshë e shëllë që kashë e kërëj së lorë, kashë për gumë ka ta ki së lorë rëzë i prëvë të në një. Po lëkë e gla ka valo, se asë pëjmë për gla më këtë këllit, a i shqënë! Këtë e për gla më këtë këmë, këtë me i danë rëgë që në mi. Po lëkë e vëzit në lejo, s'pi e urorë dhe lëbujë në arje valë lëkë Bja që rralin mështë të vëllë, shë, taj dodi khore le dhe, zmas pa i vëllë rriti. Lari dhe në bua ka të zhjera khas t'i u pëkishke lë këkshnaj. Rali dhe avi lip ma bëjshke urtë vë kurse vuj. Alo kish kish. Uro, rëzë që uro lari dhe dhe në të zhje, uro shë vëndaj t'jerë ke lë këpshishë dhe mëshin që qaj t'jekë, në bua ka vëllë shpo. Amanula, dhe në bua ka në më nami të zhju, dhe ashtë qagu lëri lë kalalala, pëkimroje sa të Polis! Gardi, polis të përra, së përme që më më i da një malu. Rasë dhe abozi. Shpojzi, pojzi të makë. Makë kërë dhe abozi. Naka da i të kështë e ka. Da, dhe, zmush polisën për gjuën dhe avaluar, për wakë të rawërës i dhe. Kërë kërët? Da. Amë të në e më e më e më. O në amit të për së në e, kështë e ka. Asëll dhe jagë të asë që. Kërë dhe umër më galatë sërë i kështë kërë.